Mëngjesin e së shtunës, Kryeministri Edi Rama dorëzoi në presidencë dy dekrete. I pari për shkarkime Fatmir Xhafajt nga posti i ministrit të brendshëm dhe i dyti për emërimin në vend të tij të generalit Sandër Leshi. Por nëse për shkarkimin e Xhafajt firma e kreut të shtetit ishte menjëhershme, nuk ndodhi e njëjta gjë për dekretin e emërimit në detyrë të Sandër Leshit. Burimi për Vision Plus shprehen se siç parashikohet në ligj, presidenca ka kërkuar informacione mbi figurën e Sandër Leshit në të gjitha institucionet ligjzbatuese. Një procedurë kjo që ndiqet në të gjitha rastet e personave që presin dekretin e kreut të shtetit. Informacioni është kërkuar dhe nga Shërbimi Informativ Shtetëror dhe Shërbimi Informativ i Ushtrisë. Të njëjtat burime saktësojnë se shkak kryesor për këto informacione të kërkuara nga shërbime sekrete është ngjarja ndodhur më 21 janar 2011, ku katër persona mbetën të vrarë përpara kryeministrisë në një protestë të thirrur nga opozita e kohës pas publikimit të një video përgjimi mes Dritan Priftit dhe Ilir Metës. Në atë kohë Leshi ka mbajtur postin e zëvendës shefit të shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura të Shqipërisë. Por shumë kohë u fol nëse ka pasur një plan të ushtrisë për shpalljen e shtet rrethimit në vend, pas ngjarjes së konsideruar si një puç nga ish kryeministri Berisha. Por ministri i mbrojtjes i kohës Arben Imami e ka hedhur poshtë të tezë duke deklaruar se nuk ka pasur asnjë tentativë për të përfshirë forcat e armatosura, por vetëm sugjerime të karakterit informues nëse mund të përdorej ushtria, pasi në disa vende anëtare të NATO-s në situata të ngjashme lejohej angazhimi i tyre. Tashmë presidenca ka kërkuar nga Shish dhe Shiu informacione të detajuara lidhur me periudhën që Leshi ka mbajtur këtë post, si dhe mbi rolin e forcave të armatosura në ngjarjen e rënë të 21 janarit. Deri në mbritjen e përgjigjeve, dekreti për emërimin e Leshit në këtë detyrë do të mbesi në tryezën e presidentit Ilir Meta.